Jeti do tentojnë të sfidojnë rekordin Genis në disiplinën zhonglim i topit të futbolit në qift. Kjo tentativ vjen pas rekordit momental të Genis në kohë prej 32 minuta e 11 sekunda, i cili u arrit më 7 mars të vitit 2020, po ashtu nga Agim Agushi, derisa në qift ishte bashkë me Leutrim Agushin. Ne Agim Agushi, i cili tashmë është i njohur për rekordet e tij në Genis në disiplina të ndryshme, është sot në studio bashkë me Bujar Ajetin, të cilët i presim. Hajde ne ka studio, se e di që juve nuk munam ju nojlë, kur që ju sheq. Ose me prit me unojlë, duhet me ukry komplet emisioni. Opa! Opa! Nalë, nëse e di që s'munam ju nalë juve, topin nuk e japë mo, topin e maj une. Hej, e qysh është kjo ideja, hajde? Hajde? Ose pja pojmë qyshto, ti me koku në me dorë. Hajde një ullë në edhe ratoni, e shfridzut pak agim edhe për sërvitje, se ju përëm prej sërvitjeve, a? Tregom një si jeni fillimisht, si keni qenë sot me disponim? Mirë, prej mëngjesit, normalisht në aktivitete, një konfirmim nga Federata e Futbolit Kosovës që do të organizojmë rekordin e Librit Ginisit me 8 prill, të ejten prej orës 11. Kur dijen që prej nesër edhe fillojnë masat, i ka aprovu qeveria Kosovës, mirë po edhe nga selia Librit Ginisit në Lodër, ne i kemi ato rekomendimet, të cilat varsisht se prej cilës shtet jeni, si vendos shteti ju masat anti-Covid, edhe gjatë sfidimit të rekordeve të Gines, do një me zbatu ato regullë. Kështu që atë paraselisë Federatës Futbolit Kosovës, ose më randë në selisë Federatës Futbolit, do të asfitojmë të ajten rekordin e Librit Ginisit, me njipin Bujar Ajeti, këj momentalisht është në Austri, për herë të parë në njipin e rekordeve Gines, une për herën e tetë. Ti të je bu rezident aty. Bujar, a jeni gati sepse veqe dhe dy ditë kanë bidh për këtë gorë? Për mu pak si, ma shtres, përshka ku e së kam që 3 ditë që ku mërtë, mi po me stërvitje intenzive do t'ja dalim. A pju dham koka, qësh është kjo punë se une veç dy herë dhe filloj me mdhim koka, a keni problem me kokë ju? Unë për vete, deri më tashti ju, nuk u posë asë njerë problem, së përshako në një garë në Gjermani, një gazetare televizionit të fanë shumë e rtelë, do shtë asë problem se e thëksoje, me pa thonën, tha, ka që shumë të i godet të topin, tha të mirën mendë, tha shë punë që se kam. Po, nësë një si lëshako, deri më tashti nuk u posë në problem, o me gjithat edhe moshe e bandë të vetën, Ose ju tash më jeni i trajnu me një gjatë tjilë edhe... Rejtën me të thonën, është një farëthonje ku thëtë bota i përket vetë ma ti që guzën. Për me sfitur e kërë të Librit Ginisit duhet me posë guzim. Se ka lëllëj sfida, lëllëj vështërsi, ambientit ndryshën i Kosovës, për shumë me rekordet i Ginisit që i sfitoj, për shumë në Shkodër pak ma vonë, në Katar pak ma vonë, janë disiplinat të ndryshme, kushtet këtu nuk janë aqë të favashme për ushtrime, që më lintë të theksuat rekordin në Katar në ndërtesën 65 kohë që ecje pra pa shkollve,
duke zhonglu me top futbolit me kokë për t'i kaluar 1750 shkallë, kur dhjetë për shumë që në ndërtesën e qeverisë që është maj larta i ka 310 shkallë. Më dohët, sa dohët me ushtru për shumë, është një sfidë shumë e vështirë kur shkojsh atje, ndryshon edhe ambienti, edhe strukture ndërtesës, edhe shkallët, edhe ndryqimit, gjithë shka ndryshon. E mbaj me ndë shumë mirë provat kër i bëjshë në qeverinë e Kosovës, para shumë vjetë, për më duket para 3-4 vjetëve nëse nuk ka bëj. Po, ashtu ka qenë. U bëko e gjatë. Bujar, the që veqë 3 ditë ka ardhë në Kosovë, besoj provat jënë intenzive dhe ushtrimet, po ashtu, që është jenë me shëndet? Mirë. Kësi loj rekordin dhe medajin këna thuj 2003 në Gjermani, këna majt 3 ore 55 minuta 20 sekunda këna rekordin e botës, shu që nuk është të diçka e rej për mua, se ashtu është unë seher të vinë pushim këtë në Kosovë, medajin në ushtrojmë ka 1 ore, 2 ore. E rekordin në qift, sa është për momentin, 32 minuta nëse nuk ka bëjnë 10 sekunda? Rekordin në qift është 32 minuta e 11 sekunda, me djallën e laot Leo Trimagushi, da i probleme dhe në është në Zvicër. Rekordin që li në mbani ju, po ashtu? Po, ne që mbajmë, e theksoj bujari në vitin 2003 me top të futbolit në si rekord bote, 3 ore 55 minuta, 111 goditje. Rekordi botëror ka qenë 3455 goditja një qeft nga Qekoslovikia të hershme para vitin 1972. Dhe më thonë pas 30 vitin 2002 ne kemë sfidu atë rekord të botës. Mirë po, dalimi i rekordit botës për Gjenisit është se përse me sfidu një rekord të librit Gjenisit së parit do është të aplikosh në Londër, pasaj të vjenë konfirmimi prej Londërës, e atëherë të mund është të sfidosh. Për dhe nësa nuk e mërë një konfirmim të plot nga Londëra, për shumëll të kot e sfiton një rekord, sepse nuk pranuat. Jënë ato regullat, të cilët ne i kemi ato regullat që mi ka që për këtë disiplin, edhe për gjitha disiplinat, jënë shumë regullat strikte, të cilat do të mi përmbojtë se përdryshë rekordin të shtanë. Me leutrimi, tha që e kitë rëtë 2 minuta e 11 sekunda, bujar dhe rinë, sa keni shku tash në gjatë provave? Gjatë provave, muna me shku të e në 2 ora, 2 orë, 3 orë. Dhe të qenë kërë rekord po që paska me u thy pra. Nuk kanë problem. Nuk qenë ka e arsyshme me pyce a pritni me e thy këtë rekord. Ja, në momentu. Besen, dollën që atë dollën, ma për momentin një natë pregaditur për këtë svit. Edhe pse kushtet, po dhjetë në shfarë kushtet e jena pandemis, mirë po, do t'ja dollë. Ju thëtë që keni bërë, 8 herë keni thy rekordet të ndryshme, cili është satisfakcioni që ta jep një gare t'il, ndoshta? Po, ai volleti, knashtësia, krenaria që e të bo për vetë vetën, për poplin tanë, për shtetin tanë, të banë madhështor, pëse ta sfidosh një rekord të librit Gjenisit. Kur dhjet, për shumë që ofër 8 miliard banor bota i ka, të dalësh në një disiplin i pare, nuk është pagës. Është aja djenja, për shumë që në këtë disiplin, 8 miliard banor të botës po i sfidon. Ka disiplinat të cilat, për shemull, nga kjo studio, i baj, për shemull, apel, pa morë parasysh rekorderat gjithë në botës, që për shemull, kur zhdan, mund të përballem me ta. Sidomos, për shemull, në ecje shkallëve të rëtesës, matë lartës në botë, që vlenë të teksohet, ka që 4 vite, 5 vite, këmë kërkuen, që të me lejohet në rëtesa Burj Khalifa në Dubai. 210 shkallë, me shku me top kokë lartë edhe me zbritë poshtë. I vetë mi njeri i cili pretendoj për me sfiduat rekord në të ndërtes, mirë po nga autoritetet e Dubajt më shkërkuen që kërkesat do të bëtë në mënyrë shtetërore, do të nga presidenti ose edhe nga kryeministri. Mirë po që nga vitin 2015, jemi sinqert nuk ka shprej interesim asë një lider që të dy institucionet kryesore që të bëjnë një kërkesë në Dubaj, që të më lejohet ajo ndërtesë, sepse regullat jënë të atila, po shpresoj tash të qeverit. A pret diçka konkrete tash pas ndrimit qeveris, tash me presidentën e reje, me kryeministrën e ri, pret që të pak të në të bëj një kërkes të til? Betët edhe këta ti provoj. Nuk po deklarojsh njëra. Nuk po gucëm me deklaru se ku posë shumë premtimet më loja, si është realizur absolutisht. A ty ka qenë një kërkes 4-5 rejshta, se që ashtu e kërkujnë autoritetet e Dubajt, edhe 100% ishtë leju ndërtesa, mirë po pëse kanë hezituun me bëtë kërkesu në nuk e di, edhe besoj që do shta këta do të bëjnë, qeveria e re ose kryeministrë ose presidentja, une e këmë dërmend, mi a parashtru këtë kërkes,
Mirë, po tash ti betat në dorën e tënde, a dëshirojnë apo nuk dëshirojnë. Njëm vjen keq që ndoshta para 2-3 vite ku pose edhe oferta me shtetësi tjetër. Por me shku me sfidu këtë rekord Gjenisin, mirë po kompleton gjithmonë me shtetësi të Kosovës. E për çata po thamë do t'i provoj edhe këta, se çka do të bëjnë. Ma djelë t'jetë një thirje hapur kjo prej studios A për të bërë një gjithë t'ilë, aq më tepër duke e marë parasysh promovimin që ja ke bërë shtetit Kosovës për mes garave të ndryshme. Po, askush deri tash t'jatë rekord nuk e ka arritun, edhe është kënarësi edhe kënari për vetë shtetin e Kosovës, edhe asgjë nuk pres nga kjo rekord, nuk du për shemë të përfitime mjetë e materiali se diçka tjetër. Vetëm e vetëm që në konë kur ka egzistu në botë ndërtesa maj larta në botë, Burj Khalifa ka qenë ose ka egzistu një shqiptar nga Kosova që ka mund t'i dalë asë ndërtesës. Që kjo është aje kënërësia maj modhe që une e pres për me bënë këtë rekord, asgjë tjetër. Por, Bujar, cila është nacia që t'jep ty për me marë pjesë në një garë të tjilë? Asë një është shumë e veçanë për shkak se të jem edhe une pjesë e Librit Gjenisit. Librin e rekordve ashtu jam, që është 18 vite, që edhe pa provoj kënë djenë edhe të jenë në Librin e Gjenisit. Shkojnë hapat e dajes. Ashtë më tepër që e ke dykojnë të si trajnë, si super trajnë. Kam bështetin e tina nuk kisha orë të eri ku jam të ashtë këta. Por ashtë përbleheni, apo thjesht është popularitetit që gëzojnë duke thyë rekordet të ndryshme? Në vitin 2015 në qytetin e Vitisën, kom sfitu rekordin e Gjenisit me Lotri Magushi, djallë e vllaut, edhe ka qenë arbitri për Lodrës. Edhe atë e kemi pyetur. Se, ose a ka shpërblim prej Librit Gjenisit. Tane, ajo ma herës e të na, Libri Gjenisit është full në bas luftës. Libri Gjenisit është informu në vitin 1955. Njerëzit nga mborë bota ka sfitua ma herë të rekordet të Gjenisit. Edhe ajo nga ka të regu shumë kjartë. Për me dhona një shpërblim. Regullat e Gjenisit kërkojnë për shumë që në trupin të të kesh reklama që ndoshta të të kalonjë shifrën bini 100.000 euro. Se 29% tatimit fitim prap nalët në Lodër. Është regullë e shtetit. Kështu që, na kur kemi dasht me aprovu një gjëtë të tilë, atër njerëz na nuk kemi mujt me gjithë që mujt me gjithë sponsora me ka të shifrë të mëlloj. Edhe kështu që kemi thonë që ne nuk ishë problem, mirë po edhe nuk jaftë cungojmë reklamën. Sa të në ta lidhin kontratën me sponsorat nga gjithë bota, na nuk jaftë pengojmë për shembol pse e borta të reklamë për me futë në Librin e Rekordeve Gjenisë. Kjo është ajo për shembol ajo nërmjetësimi që është bërë nërmjet rekorderave dhe të Librit Gjenisit, sepse Librit Gjenisit përfiton edhe nga shitje e librave të Gjenisit. Si pas një enciklopedijet viti 2008, me Librit Gjenisit, të erin viti 2008 po flasë, bojnë sot 288 mojët e verestin që se palojnë Librit Gjenisit. Me Librit Gjenisit mu të rëthot e tërë kufiri i Francës. Edhe është, thujë asë ndër Librit ma të shitur në botë pas Biblis dhe Koronit. Në më thonë, ata përfitojnë Administrata e Gjenisit përfiton nga shqitja e librave të Gjenisit, rekordet e cëla sfidon. E në momentit që kur nuk sfidon rekordet e Gjenisit, ata dhe libri të në nuk shqitet, se do të me posë risi për gjdo vit, dhe kështu që ofër 4.000 rekordet e Gjenisit, brenda një vitin mund të sfidon në disiplinat të ndryshme. Në më thonë është në proporcion me numër në banorve të botës, i bjen një shifrë 0.0008%, një më shumë i vogël që sfidon rekordet e Gjenisit. Malë edhe kjo është përblimi jetë për shtetit. Nëse në Austri thejet një rekord i Gjenisit, shtetit është përblen që e ke thujë rekord. Kanë të rëgullume. Të më thonë këtu... Kërisa në Kosovë nuk ndodhë. Këto sene nuk ndodhë. Me ështërësi tani, problemet janë të udhëtimit, shpenzimet maja, si mos për rekordet në Katar, në Dubai, nëse rekordet me 29 prele kam në Shkodër, në patronotën e kërëtarës Voltana Ademja, jo organizën rekordin e Gjenisit në Shkodër, edhe aty do të shkoj të sfidoj një rekord Gjenisit. Mirë pa, janë gjarja ma kryesore do tjetë në Katar. Atje janë shpenzimet e maja, shkojmë ne kemë prej 6-7 personave. Ato kanë kosta, një pjesë e kostave bullohet nga vetë autoritetet e Katarit, vetë dërtesa. Kemë pjeski rezidencë është 65 kate, si që di është edhe aty janë Selia Ambasadës Kosovës. Në të dërtes fitohet rekordi, një piesë e shpenzimeve të akomodimit, fjetjes ushqimit, bartën nga vetë menageri i dërtesës, mirë po biletat e aeroplanit, vizat,
edhe shpenzime tjera beta t'i sigurojmë në Kosovë, që ose kem fat mi sigurojmë. Po shpresoj shumë që një gjë e tillë të ndodhë, të paktën të keni një përkraje sotë të vogël për rrugtimin të cilin veç dëshiron e më e bo. Po, edhe diçka deshta se na këto shpërdom dhe rekordi tjera, ma pak falu për rekordin që tejtë të sfidohet. Të deshta me undoj. Organizator është Federata e Futbolit Kosovës, më herët jam taku me presidentin, kryetarin Agim Ademuj, a i ka shprej interesimin që Federata e Futbolit Kosovës me gjitha to shpenzimet, me gjitha to shaj kërkan libri Ginisit, për këtë rekord Ginisit i barti më ne, dhe kështu që e falenderoj shumë, sepse pandimën edhe gjithë sponsorave nuk mundemi me realizu një rekord të tilë. Do shta edhe është e udhës edhe nga ne sportistat, po dhe falimerit për medjave që lejojnë promovimin edhe të reklamet të firmave. Êshtë më e pak ta që ka mundi me me bo, për një përkra edhe juve në gjithë to që ka bo bani. Djel të theksuat së spritin e kam sponsor general, i cilë edhe për Katar, e di që e kam një letësim. Êshtë edhe bashkëpunëtor me televizionin të ura. Êshtë edhe një letësim për vetë sportisti, kur të afrohet një sponsor, edhe di që pak ka shumë për Katar, di që ka kima letë, sepse e ki një sponsor. E jo kështu për shumë të erit ditën e mërom, për shku, për shembull, duke e ditur kimjeta, skimjeta, shpenzimet që shpërbartën. Është një ngarkesë psikologjike e vetë sportistit. Unë i kumë përjetu ma shumë bujari pak ma pagës, sepse unë jam morë gati që 20 vite. Keni qenë që në rrata tjera, ju definitivisht, dhe korat kanë qenë më të vështira, dhe rrisot ndryshon, e për shpresojmë që ka me ndryshu edhe ma shumë. Po këthejna pak të këtopi edhe dashnia për topin. Cila është menduria më e madhe që keni bu gjatë kohës sa jeni stërvi, gjatë kohës sa keni bu rekordet të ndryshme dhe gjithë shka tjetër? Shmenduria apo rëzik shmëria gjatë sfitimit rekorde? Shmenduri konsideruat gjithë rëzik. E. Sepse, po mos tishtë e shmenduria, atëherë nuk do të merëshin hapat për me e bodi qëka të tjilë. Gjithësësi, në dërtesën me sektorën Frankfurt, 65 katëshe, dyherë kam shku lartë me Tom Cook edhe dyherë kumë zbritur. 5304 shkalli kumë arritur, por kohë 1:37. Herën e parë, kur kumë shku të katë i 65, kanë qenë gjitha medjet Gjermona atje, edhe blicat e aparatit, kur kanë bo fatën dajmeje, një 4 herë topin nuk e di që shkaron kuk, sepse krejtë sytë mi kanë blokuar. Aja ka një farë gjarje, të cilët me të vërtetën nuk muj me paramendu që shku posë shonë sone, 3-4 herë mi godi topin, nuk e mos posë gjo. Aty edhe falë perenijës që ka dashtë në ma drejtua shtu topin, sepse blisat e aparatët mi blokuar sytë. Në rekordin ecje 15 km, 356 m, në Minhen të Gjermanijës, 3:12, atë ka ora, 2 ore diçka shkoj rekordi, ofër syrit, më gjithë një mickoj. Kisha dhimbje, sepse mickoja dhije si insekt e pinë këtë gjakën, me afrodorën me jekë, s'kisha shansë, sepse në 10 cm, 20 cm, kur të afrojsh një objekt, ofër syme, kur jetë e godit topin, të duke su kur që jetë e shti në sy. Dhe kështo që një 5 minuta, ajo miskoj ka desh me bërë që ka këndosh vetë, edhe dikura u jekë vetë, aty ku posë problem. Shumë, se rekordet jashtë që sfidojnë, janë shumë të rëzekshme. Do shta sfidosh erën, do shta sfidosh djelin, shion, pastaj e kona në vitin 2004 me top në kokë në linjën aerore Prishtina-Dali, duke zhoglu me top futbolit në aeroportin e Prishtinës, duke i dorëzuar valigjet me top futbolit, duke kontrolën e pasaportës me top futbolit, e problemi që këm pas kër këm dollë prej aeroportit, në moment kër këm dollën në pist, me shku të erit e aeroplani, aty rrezet e dilit. Kompletu më kanë blokuen, edhe prap jam dasht me hien nërë qatit aeroportit edhe me legjikuen pozicionin e djelit. Edhe tani më desht me jeste mrapa, për me blokuen djelin me shpinë edhe me qapë, edhe kur kumë shku në të shkallve të aeroplanit, më dasht me ec anash, jo kështë të mënyrë drejt, pa anash për shkak me blokuen djelin. Në moment kur kumë hymë të aeroplanit, dere aeroplanit e olt, topi adhonke, vetëm e do të është me prejkë sash në alësia, o të është me ronë gjojnë,
edhe në gjoj këm hypën dhe dyrë të aeroplanit këm hymërana, deri në mes të aeroplanit. Ajo ka qenë në Prishtin, Antali, mirë po piloti I avionit nuk ka fillu aterimin, se më tha dosh me ndërprejen. Na I kishme, por me bo një senzacian, Prishtin, Antali, mos me lëshu topin, edhe u deshmëndor sepse I zhdesht me marrë një leje speciale nga Agjencia Botërore e Fluturimit që kjo gjarje Prishtin, Antali, ko më bo që kjo gjarje. Na agencionin se ka marrë, ato ma ka realizun si bosh azirin I person që ka punu në agencionin për e zhjo Prishtina në atë ku e falëndërëj shumë se e konën momentive qënë që se arroj kur. E rëfime shumë. Pas ta I shkova në aeroport Antalijes, atë në aeroplan hyri një person tha ki mundësi me qitë topin, pas brit për aeroplanin sepse thaj kemi kuptu prej Prishtinës që pilote nuk ta ka lejuen. Topin edhe një 30 minuta në aeroport Antalijes. Komplet kontrolën e pasaportës ato e kumbohën, deri kom hymë në autobus edhe utojshë për Allah në qëtetur. Rëfime shumë dveçanta definitivisht, por bujarë ty atë ka ndonë dhe një nxarje kështu pak ma specifike? 2003-ën, kër e këna sfidu rekordin e botës, u konë ka një ore gjysë, më ka rafë një kime flogën, në sy, atë për thëmë dojës, dojë, që me bon? Ta shtë I tha, heke, që kime bon? E që të e di që o konë pak problem për mu, po të një e heka dhe mojë të një njësëm. Të një 4 orë gati e majtën. U falenderoj shumë edhe pjuroj shumë suksese më tjetë prëllë kure dhe du të keni këtë garë. Falenderit që keni qenë pjesë e emisionit ishtë dhe knatësia madhe. Falenderit shumë atë juve. Po guzaj do shta me premtuën, se kur të premtuën do të me realizuën. Shpesoj që në studiët e këti televizionit një rekord kinisi pëse më sfidot. E kemi hapsirat shumë ndaja, kështu që mundesh edhe rekorde me ty, definitivisht. Gjësëse, besoj se do t'a bëjnë. Falëndirit shumë, ishte knaci. Pas bisedës në studio, do të shkojmë pak me marketing, pra do të kemi një shkëputje të shkurtër, e më pas do të kthehemi për të vazhduar këtë edicion. Kemi edhe 20 minuta së bashku, kështu që...